Kartë ka tuni me t'po me petla! Ku është piu prinë, bre? Ja, ku më ndonë, dhe. Hajtë, fërë në ti. Hajtë, mi qapja! Më rëcim! Kartë e kalu me i shola! Po që? Ti punët do petla që tu... A, të s'ka vyru. E i shola bërë ma mire që është në kom. Se vallohi, me pa burin me kom për pjetë. S'pas ka gjohë ma taksirat. Me gja plak, dishka ma të vetë. Po. Erdzune e pejlisi. Ku shune? Jo, mëre, po, një më konë komandant, gjithmonë kom nëjtë në konë, në rejtë. Hajtë, bro, del jashtë. Hajtë, etë se s'pas në punë me ty. Qka? Po më përzena? Nuk o punë e që për të përzo. Po për punë të lisit, kur më mos hajtë më mpoja. Hajtë, etë. Hajtë. Etë. Po. Ditën e mirë, mi gjatë. Ditën e mirë. Bo, jenë ka presi në dhe të dira. Ku shu ka pret tjetër bre birë? Po pret a gjia shkalia. Hajde, thujnë e t'hinë mëna. Hajde, mi gja gji. Kuku për bu, vallahi, billahi, shume kalë kesh kur kumë një që kërë dzu pëllizit vlavi jebë shqipta. Hajde, Beshir, mas mojë fjallim, po kalëzëm a jërë dzu pëllizit në herë. Uda? Vallaj, bilaj, kur ka ba jem s'po shkel vend që s'po duhet. U s'po heci për hava, e le ditin me lamen po heci. Me lam? Masi s'ka kërcu u pelisi, këthe e lamen ka kibla dhec. Hajde boj! O ci bo? Eth, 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 haji. E, tire vlavi jem, vlavi jem shqiptar beso ba ke pku të shpirtit. Ditën e mirë, mi gjatë! Hajde, haji, eth! Et! E valla! Ajde! Vizdo të euro, bo! Po ku ko pore, haqi hashkalia, bre, bob! Po pse se vjetë që plokin që i kanë dhjerë lirat e bobet, bre, djolli janë për shapaske bo! Po gjina ploku i be, bob! A vjellëm njerë para dite? U, djolli janë! Po e di që kur nuk ko bëll me vjellë plokin, bre! Para dite, mas dite! A ka thonë hugja me që top, me vjellë plokin, orë se vop! Për tja e po që a ishtë drejtu për atë dyja, shkajvin pore të ati. A tjetë gjenet, ko lula pa pore, ta në atë mirë ati ko. Shkaj!